Procesi i regjistrimit të nxënësve në shkollën e mesme industriale Arben Broci në Shkodër ka nisur prej 3 ditësh dhe po ecën me ritme të kënaqshme. Sipas drejtorit të kësaj shkolle, Zamir Laçej, deri tani ka patur rreth 150 regjistrime të reja në këtë shkollë. Procesi i regjistrimit të vitit të shkollor 2017-2018 ka 3 ditë që ka nisur dhe ecuria e tij është shumë premtuese. Në dajtime tashma bazë të shkollës, mekanikë, termohidraulike, elektrike dhe shërbimje të transportit, tashma janë kryu paralelet e para. Kemi rrëth 150 regjistrime të reja për këtë vit shkollor. Laçë i bënd me dje se kërkesat më të më dha kanë që në degë në shërbim mjetë e transportit dhe në elektroteknik, për këtë është vendosur një mesatare për pranimin në këto dy degë. Kërkesat më të më dha janë në degë në shërbim mjetë e transportit dhe në elektroteknik, ku nga një mbledhje organizuar në drejtori, u vendos që të vendoset një lloj mesatare për pranimin të dy degë, me qenë se janë më të kërkuara. Mesatare është vendosur dikun tek nota mesatare 8, ku prioriteti jepet si mas degë si dhe zjedhin lanëve matematika dhe fizikë. Shkolla mesme industriale Arben Broci ka dy ambiente për mësimdhënie të cilat në total kanë 58 klasa për mësim.